Νόνα γέμεκα, κεν κόσεκα νιώθεις σιακά πας κτο ράδι Βλαντιμίρητ. Αγιά κάμπω τρεκτήν με σκόδερ, κάμπω τρεκτήν με ολτσίν, κάμπω τρεκτήν με τη όρ. Νκόλκα σκούν, νκόλκα άρδ. Εδε νατκό, νουκά πας μακίν πρέμε τσέπ, κερκούς τον μίλ βέζομ νόνα γέμε. Κάτσικα κανέ ζωγιά πούνς. Πότς φάρκα τσέπ. Πάει άπερ. Πάει βάρζας, πάει νούσες. Πάει βάρζας. Εσύ άπει δέτσι κοκά τσέπ, δέτσι δει κα μπόνς, εάν μπόν νούσα τέ νουκιόν γκαδίτ, νούσε δβέτ, πόρις δέσ μη γκαδίτικος. Νόνα έμε κα δίτ με νέι, με κα γιάου, τε βία τη τίτιτ, πέρ με εκπόν νούσε, εδώ πέρ με τσέπ πάει. Στο κα κανή τίσα. Πό γιούκιν εις σκούνε σκόλ. Καμ σκούνε σκόλ στάτ βιέτ, πόρ νου καμ σου. Τι είναι σκόλ κινείς. Kam shkun në kryth. Nga mila në kryth, sigurisht në kam. Po, kam, ullë kam njët. Ne për projë, ne për shëje, ne për sënë, e sajë i punës, ne kam su shashir hetja, pas tramet, kol harapi, pas drit, pi këlletet ka ken, edhe mëse në këna kry shkollen, mëse kam hymë punë shtetit. Po, kjo, kjo ultimi drit e shkolla, ju fëmit vegjel, nuk ka pas qadër, nuk ka pas veshje adekuate. Struga kena pas, struga leshit. Struga leshit, i kena bom leshit, i kena me kapuqa, me prallë, i ato. I ashtu me struga e në ullë. Se s'kena pas as zhën, as mas kena pas. Math, obiq në math kia. Këpuc, pa. Këpuc kia. Bele, e atje vonë, pa të në qepë pelingësit, edhe pa kush shkote, se s'kan pas me i mbote, s'kan pas për sani gjinë, s'kan pas pare. Ati se kanë punu njerëzit, unë e ditë në shpitë të eme, kanara kanë punu për 3 kg kalamaq në ditë. Gjithë ditë e në lume, për 3 kg kalamaq në ditë. Si ashtë e pa besume, si rinia some se besalat punë. E unë janë rria se i punë. Ska pas po pëti pare. Ska punë shtetit, ska pas. Gjaja ska shku, sen ska shku. Ashtë marë popi vetëm me bujki. Bujkia ska qitë gjon, dhe shka qitë sa ma unë me pi, kalamaq e grunë. E në kena pas. Po kur shkoshe në shkollë, sa fëmi ishi? E ma një menë sa fëmi kanë qenë në atë shkollë, për a fërsisht të asin? Këra kenë në glasë teme, në glasë të pare, dytën e tre, përmi 50 fëmi. Në glasë. Përmi 50 fëmi. Se kanë kenë fëmi shumë atërë. Se ka shku Krytha, ka shku Klezda, Kalimoni, Bojku, edhe Mila. Në shkollë të Krytës. E kanë kenë fëmi shumë. Po a kishte vajza? Po, ka pas. Ka pas, vajzë. Ma pa ka pas, se si kanë qufar të vartë në shkollë. Po si vishin veshu në vajzat? Me bragesha. Me bragesha leshit. Ta me bragesha leshit. Nuk ka pas veshje adekuate. Struga këna pas, struga leshit. Struga leshit, i kanë bom leshit. I kena me kapuqa, me prallë, i ato, i ashtu me struga e në ullë. Se s'kena pas as zhën, as mas kena pas. Math, obiq në math kia. Këpuc, pa. Këpuc kia. Bele, e atje vonë, pa të në qepë pelingësit, edhe pa kush shkote, se s'kan pas me i mbote, s'kan pas për sani gjinë, s'kan pas pare. Ati se kanë punu njerëzit, unë e ditë në shpitë teme, kanara kanë punu për 3 kg kalamaq në ditë. Gjithë ditë e në lume, për 3 kg kalamaq në ditë. Si ashtë e pa besume, si rinia some se besalat punë. E unë janë rria se i punë. Ska pas po pëti pare. Ska punë shtetit, ska pas. Gjaja ska shku, sen ska shku. Ashtë marë popi vetëm me bujki. Bujkia ska qitë gjon, dhe shka qitë sa ma unë me pi, kalamaq e grunë. E në kena pas. Po kur shkoshe në shkollë, sa fëmi ishi? E ma një menë sa fëmi kanë qenë në atë shkollë, për a fërsisht të asin? Këra kenë në alam në glasë teme, në glasë të pare, dytën e tre, përmi 50 fëmi. Në glasë. Përmi 50 fëmi. Se kanë kenë fëmi shumë atërë. Se ka shku Krytha, ka shku Klezda, Kalimoni, Bojku, edhe Mila. Në shkollë të Krytës. E kanë kenë fëmi shumë. Po a kishte vajza? Po, ka pas. Ka pas vajza. Ma pa ka pas, se si kanë qufar të vartë në shkollë. Po si vishin veshu në vajzat? Me bragesha. Me bragesha leshit. Ta me bragesha leshit.
Ashtë pa mytë njeni, në fundë milët e shmytë. Kush ashtë mytë? Fmi? Po fmi. A i shmytë. Të shku shkollë? Të shku shkollë. 12 vjeqë. Ka marrë medalë për një urët, që i ka pa po njeni një urë, është shritë dhe e ka marrë ujë. Këra hekë zi shumë. Këna arë rukë pa rukë. Di që këna arë ka kalimoni, kam, dalë të kullë ka drashtit në fundë malit, për marrë në shpi, se s'mu shumë medalë projet. Kam u njitë. Me bo përmi 2 satë me jetë s'kam. Në rukë pa rukë, në përshkama, në për... Ka kënë kohë e zorsh me fartë. Kohë e zorsh me fartë. Mila është e njohun si një vend që ka pasur shumë mullinj. Bon. Vet kënaku juaj thatë keni pas 4 mullinj. 4 mullinj. Kena pas në atë kohë të partë tonë, edhe në zogë të ulqinit mullinj. Në gaqë. Të partë tonë, gjyshi jem. Mullinj. Në këna kënë dhonën për mas mullinjve, për mas zenatash. Këna kënë shpije njohëtën fort me mullinj. Po, gjitha ato mullinj kanë pas punë? Kanë pas. Kanë pas e ka blu edhe ulqini, shtoji, zogejt. Kraja. Kraja krejt, ona malit krejt, ganana krejt. Dherë vukish kanë arë, pi vukish. Kanë arë të shkri. Tu ka ditë vërës me kenë, si turistat vërës, si janë nëllqin, një ashtu me kenë pi bërtorve. Shkoshin, vishin gjinja. Ka kënë shtirë bëllë se kom këna shku, kom këna ardhë. Gjdo ditë? Mas, ja, kuj jave që këna fjetë t'ivorë. Këna fjetë t'ivorë. Mas e mas dy jetëve, kam blej bicikletë. Në kam dhe rritivarë, prej mile. E mas dy jetëve si kam punë unë, kam blej bicikletë. Kërkosh s'ka pas bicikletëve të mune kam blej. Për marrë bicikletë. Në di qërë bicikleta? Po si. E leshe në kythë. Të një farë të herajdarit, kanë thonë, pas rëmeti këna pas mikë. Prej aty, vishë kam shpi. Mase në adet pep me shku, edhe me shku e bicikletë. Edhe ishi i knaqër se kishi bicikletën? Si dhe papo asë balon. E moj menun rrugën tonë putartë. A di që janë putartë? Po, që e mbirëmbajnë, e mbirëmbajnë rrugën. Si e mojt rrugën, kanë thuj gërë me qëkiqa, për me mojt gëpët. Se s'ka kanë zonë atërë si shtesh. Me thuj gërë, me qëkiqa, me i qku në për gëpëa, ku ka bo kamion i gëpëa.